I kom bo unë, eh, ki më ka nënçmu. Kush? Ki. Të ka nënçmu Gucci. Gucci është djali i mirë, mos e bëni me nerva, se nuk Gucci është shumë djali i mirë. Por zotin, po e bëni me nerva. Vallaj. Qa do me bësh tash, o tigrat e zi? Qa do me bësh? Qa ma dënim, ju dy unë vetë. Ne dy. Po. E e mërë që jam. Shumë nga gjithë mërë. O Guq. O Berish, pra pastaj. Jo, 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 s'do të vesh, pastaj do rrish këtu, unë du me të kërku një herë publikisht, jo në privat. Unë jam rrit me njerëz të tua. Pak a shumë njerëz kujtojnë se jena tu prallë tu, po unë jam rrit. Se Ervinin e njof kur kam pas 16 vjeç. Vallai të rrit Berish. Edhe Ervini të do shumë vëlla. E du fort njerëz të tu fort për zotin. Beri, Berisho. Vallai i du fort sepse janë burra o Guq. Ja, sinqerisht janë me plot gojën burra. Se unë kam net një jetë edhe sot me i marrë në telefon, besoj që çohet në çdo lloj ore Ervini, tjetri, tjetri. E di ku do me i dal Alex, po ha vëlla, si do ja bën? E di ku do me i dal. No, no, do gjë. I know where you want to go with it, but how? The question is how? You understand, Alex? How? O, mos i shaj për me njerëz, lej, lej le të shajnë, jeni tu sha vetën tuj thuju. Se të kam thonë ditën e parë Aleksi në fillim, kur shky publik thot ka ra fama të ka ra, mu më bllokohen akauntet se mu fama s'më bje. Po më bllokohen akauntet e publiku nuk e di ku jam. Edhe të kam dasht e të kam respektu e të kam thonë, Guq, mos u bo, mos u bo si ne, mos shaj mo o Guq. Jo mue se mu s'më ke sharë. Mu s'më ke sharë, se tu ti, Aleksi të ardhë, të ardhë Aleksi, e më ka, më ka, më ka kërku mu fut live, as nuk e vejmë diskutim, o plak. Nuk e, nuk e çaj kokën, ke nervat e tua, mu s'më ke prek në familje, si të më prekish si Alex, nuk e çaj kokën unë, o Guq. Ti mos u bo si na, o plak. Mos u bo. Po luni loja, s'po luni. Më fal, po, po, hajde se lujna, se e gjetëm audiencë. Ndale diçka. Ndale veç një fjalë të thom. Ki kontribu, Alex, kontribuimi jot nuk hup. Kontribuimin jot është anën anën e majtë ose e lojmë në djathtën, një. Ka kontribu publiku mër kaproc kam Po veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, lem të foli të na fol çka dush ti. Vazhdo. Publika, pa publika kurkushi s'un kontribon. Kontribuimin në TikTok, rrjetet sociale me thi rekorda, rekorda në botë i ka thi se në Dubai që tërkush jo. Kurkush tjetër. Tjerët i kina bo ndihmët në favor të publikës, zio. Ti edhe nështë e ki bo dhe në emën tondin? No, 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 publiku i ka bo. Po, Masi kanë aty hinë publika ka bo, publika ka bo Se se di kam se të kam me dhanë llogari edhe këti. Po, veç pak, jo, veç pak. Po, puna edhe këti që jam motrën për ku Okej, okej. O, zio, na kina bo Publika i ka bo, plak. Publiku, s'kam bo unë. Okej, ti s'po të thom unë, ku e di që ki po ti e di vet. Veç një po të kallzoj. Keni sha, jeni sha me familje. Ti s'po të thom, po jeni sha ma të najt. Jeni sha me familje. Ju kanë respektu me gifta, kanë met pa shpia, kanë met pa familje. Jon nda prej grujes, prej fëmijëve, kanë hi nëpër burgje, kam kam vdek shkaku giftëve. Dikush edhe ka bo vetvrasje, si puna këtina, truni, ket nuk ka spital që e rregullon Gucci. Ki duhet Po pse thu qashtu, pse fol, s'ka spital. Ky njeri është djalë më i mirë dhe më i qetë nuk ka. Po nuk e duron karakteri i këtij, del prej nervave, del prej kontrolli e del e bën ato si bën. Kurse unë mbase, për mos me dalë aty prej kontrolli, fiki live-in e marr kofra. Alex, mos e. Dëgjo, o ti djalë, se erdhi ti me gjyku Gucci. Dëgjo, erdhe ti për shembull me gjyku Gucin, Gucci ka dalë se ka një histori, ka një karrierë, o kapro. Alex, Alex, mos u mos u lodh, mos u lodh me venin e vet, o kapro. Do të më ditë çdo kush venin e vet ku e ka. Angjo vëlla. E di, e di që ke, o Alex. Edhe ju e qitni na, ju e qitni. O Alex, e di që më mbron, po mos u lodh. Kaprol. Nuk të njoh, nuk njeh. Kam kaluar sa vende që as hasmi mos i paf vlla. Mos më shkel në kallë. Vetëm aq po të them. O ti vlla s'jam ka shkeli, unë s'njoh. Nuk më njeh ti mua, nuk më njeh më thuash për ilaç. A je musliman a katolik t'rujt xhamia, veç pak. Na mi qi nonën publikën e kena tratu. Du me fol realitet. Keni dal Alex Alex Viqa kurrë s'u sha. Sha dul ki, 5 vjet i mirë në TikTok, E shajnë tjetrin, ki nuk e shan kërkun, e tana del edhe ki nxehet shahet. Por shka Mirush Burgaj me shaj që Mirush Në TikTok u konën Mirush Burgaj baba, kurkush tjetër hiç. Tjetër hiç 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 kurkush. Atë aspektin për support e për gifter. Tana, Yes, account i ri, eci pak para me shares Alex. O, veç pak o ti, o ti, se unë e i marr vesh më mirë se ti, se unë të muj ti, Alex, e ke po dal, vlla, po dal edhe hajde vetë, inshallah. Suportues gifterët. Zio, baba i konë suportues gifterët. Kolektivi jot i Alex. Ah, të keqe në kusho, shumë faleminderit. S'po e kuptoj shumë këtë botën e internetit, po jam shumë i shpejtë e i gat. Kaproli merr gomarin rri me gomar mes dhomës pritjes e do me u bë psikolog e doktor për mua. Kurse unë kam kaluar testat e psikiatrisë, doktorat, mjekra, neurologjist, kardiologjista, e të më kanë thënë je okej, je good. Njerëz, ky është account i ri imi. Ecim pak para me likes and shares, please. Ecim gjithë qik para me likes and shares. Kam marrë një Red Bull. E herë e parë që po pi Red Bull me gotë. This is the first time I'm drinking a Red Bull with a cup. I paça kusha. Yeah, më kapët njerëz. Më kapët still. Është birrë pa alkool, zero alcohol beer in it. No birra Stella. 0%. Mais. Gjiganda, si jeni? O gjigandat e mi, si i kam? Mirë jam, jam okej, po juve? Hello everyone, what's going on? How's everybody doing? S'ke pa djalë me të mirë. Faleminderit bro, man. Respect it, sto. Njerëz, ecim pak para me likes and shares. I have a target here that I'm trying to catch. This is my target. Qa mendimi keni? What do you lot think? Do you lot think I could get this target? 20 TikTok universes. Do you think I can achieve this target? A mendoni se mund t'ja arrij këtij goli tim? Një pyetje nga juve që po më ndiqni. Me çfarë njihni nga unë e me sa kohë që më njihni? A mendoni se mund t'ja arrij këtij golit? Respekte gjithashtu çuna. Po, po. Shkruani të po ose jo. Ta shikoj kush del më shumë, po ose jo. Se ma tregon aplikimi. You lot think I can achieve 20 TikTok universe?